Gjimnazi Hydajet Lezhë në Lezhë nuk do të ketë më probleme me ngrohjen gjatë dimrit. Pas më shumë se 10 vitesh është arritur të vihet në funksion sistemi I kaldajës në këtë institucion arsimor, në të cilin marrin dije rreth 1000 nxënës. Gjithashtu, po punohet për vënien në funksion dhe të kaldajës në shkollën 9-vjeçare, ndërsa në institucionet e tjera arsimore në këtë bashki, ngrohja e siguruar që prej 15 nëntorit. Që në fillim të nëntorit kemi filluar shpërndarjen e lëndës drusore, gazit, naftës dhe peletit në të gjitha institucionet arsimore dhe sot gjithçka është gati dhe të gjitha institucionet arsimore janë të mbuluara nga ngrohja. Në shkollat me ngrohje qendrore mbetet problemi mbajtja e rrjetit, pasi mungojnë specialistët, thot drejtori arsimit në bashkinë Lezhë. Shumë vite që I kanë kaldajet, kanë sistemin, por për mungesën e personave specialistë dhe më kishtë ngeli mbartur. Besoj kemi dhe në zidhje. Prej disa ditës, shiftoti me temperaturat ulta ka përshirë edhe Lezhë, ndaj dhe ngroja në institucionet arsimore shjetë si domosdoshmëri për të patur një proces mosimor pa probleme.